Te programi i trimve, çfarë kemi ne te programi i rinisë, është një program i jashtëzakonshëm, por nuk po ndaloj këtu. Po marr vetëm një pjesë të atij programi. Për të bërë që të ndalojmë largimin masiv të trimve nga Shqipëria, kemi një program që nuk është normal në kohë normale, se është shumë bujar. Një nga këto elementë është për një vit 10.000 të rimve që mbarojnë më mirë shkollën, por nuk janë 100, janë 10.000. Për një vit rrogën ja paguan shteti 300.000 lekë të vjetra në muaj. Ke mbaruar juridik, financier, hoteleri, turizëm, arkitekt, internal design, nuk ka rëndësi, dentist. Për një vit, se njëri nuk merr punë sa po ke mbaruar shkollën, s'ke përvojë, për një vit të rrogën do ta mbuloj shteti. Kjo politikë do bëjë që dhe tregu i punës të ketë shumë burime njerëzore. Pagën 300.000 lekë të vjetra në muaj do e paguaj E ka shteti të vitin e ofruar nga parë. shteti. Çfarë do ndihmoj dhe bizneset? Mund të shtojnë më shumë se kjo. Por imagjinoni 10.000 të ri që janë në tregun e punës me pak paguar nga shteti. Po bëhet për të ndaluar braktisin masive të Shqipërisë. Ky vend nuk do ngrej kokë nëse do largohet rinia.